Një ditë pas seancës maraton të marrjes në pyetjet Monika Kryemadhi në dyert e SPAK-u paraqit bashkëshorti i saj Ilir Meta. Çfarë ka ndodhur? Do të marrë kontor po vini për gojën e postës. Po shkoj takoj dumdumanin. Te kanë thirrur. Ai i dumdumanin kush është? Për çfarë arsye? Dumdumani është. Dumdumani është ai që zbuzon të hapi çështje me Gonigal. Se është kokë këmbash me Tiranë. Ish presidenti nuk dha më shumë detaje se pse ishte thirrur, por një ditë më parë Monika Kryemadhi pranoi se prokurorët e posaçëm kishë nisur një jetim pasuror, da i ciftit në dosjen për çështjen e lobimit në SBA. Cifti Meta Kryemadhi akuzohen se kanë paguar deri në 700.000 dollar për lobime në SBA nga vitit 2014 deri në vitin 2017 dhe se këto shifra nuk janë pasqyruar në bilancet financiare vjetore, që LSI ka dorëzuar në ato kohë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë për postë saj, dosje Ilir Meta është në jetim dhe për kallëzimin e bërë në lidhje me dosjen Cezdia. Sektori për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në drejtimin e prokurorisë ka ekzekutuar vendimin e gjykatës së Fierit për vendosjen e sekuestrës preventive mbi pasuritë luajtshme dhe të paluajtshme të shtetasit AM 36 vjeç. Ky shtetas dyshohet si ka përfituar këtë pasuri nga veprimtaritë kriminale në fushën narkotikeve të kryera jashtë Shqipërisë. Konkretisht janë sekuestruar pasuritë si dy sipërfaqe tokë ar, në total 6831 metra katror në Fier, tre sipërfaqe tokë trual në total 630 metra katror në Fier, njësi shërbimi me sipërfaqe 200 metra katror në Fier, njësi dykate me sipërfaqe 625 metra katror në Fier, njësi me sipërfaqe 100 metra katror në Fier, apartament me sipërfaqe 127 metra katror në Tiranë, një vend parkim në Tiranë, 12 automjete dhe 2 llogari bankare. Një debat me dhënë të ngritur ka qenë me sekretarin e Komisionit Hetimor të Shëndetësisë Albana Vogshi dhe nën kryetaret Plarent Ndreca, ndërsa ka akuzuar Vogshin se është në komision për të marrë aksione politike dhe jo për të organizuar punët e për të dërguar dëshmitarët. Zonja kryetare, po ju bëhet një herë thirrje të ruani ju qetësinë se ju keni detyrim më të lartë. Këtu... Lëre guximin ton se asti nuk na tregon ne guximin dot, guximin nuk e tregon dot ti. Dhe jo fare, sepse se ngritja e zërit ish për shkak uzurpimit që i bën mikro për sh... ja vazhdon, i bën mikrofonit. Fakti që ke mikrofonin edhe ke një buton që mund ndalosh fjalën e tjerëve, kjo nuk do të thotë që të abuzosh me atë drejt dhe të flasësh ti gjysore për çdo antar që flet. Ju jeni këtu për të siguruar një debat konstruktiv që të flasin gjithë antarët. Ose po jo pra se ju gjikon jo ti ke gjysore që mesh me një prej antarëve. Dhe nga një anë thua është morale dhe nga ana tjetër e bën muzikë, a thua sigur ajo që është morali yt është morali yn. Deputetët e opozitës në blok kanë akuzuar deputetën socialiste Milva Ekonomi se është në konflikt interesi dhe nuk duhet të marrë pjesë në mbledhjen e sotme të Komisionit Hetimor, ku janë parashikuar dëgjuese me përfaqësues të KLSH-s. Opozita akuzon se është në konflikt interesi pasi është përmendur në raportet e KLSH-s mbi kontrata koncesionare gjatë kohës që ka qenë detyreshe e FSDKSH-s. Një nga antarët e komisionit ka në pozicion e vet si drejtoresh e fondit sigurimeve sigurimi detyrueshëm të kujdesit shëndetësor kanë shkruar kontratë koncesionare me Sani Service për koncesionin e sterilizimit, ju kërkojnë ndjesë shtesë kontratës sipas KLSH-s. Tani, për aq kohë sa ne do të marrim në pyetje antarët e KLSH-s, të cilët kanë audituar dhe i del emri edhe në raportin një nga antarët e komisionit. A do duhet të qëndroj antarja e komisionit dhe t'i marrë në pyetje ata që e kanë audituar në kohën që ka qenë drejtoresh e fondit? Pra, a ka një konflikt interesi këtu, a duhet ta lejojmë ne si komision apo vetë antarja ndihet komode në rast se qëndron dhe merë në pyetje ata që dikur e kanë audituar?